Banor. Banor. Banor, zor. Po. Si mund ta nis një vitin më mbarë më bukur për pas të të kuruar kukë e kam nga Selma dhe Katja. Banor dhe! Pra ndaj, ekipet ju presin make-up room që shkëllqenin të kuarin program për vitin 2024. Vlaj madhju të doshë. Ah, ma shtruse, ma shtruse. A je pishman, man, man. Unë e shpallë. Për shëndetje. Për shëndetje, për shëndetje. Qelle zemrën ti kanë zaman, qelle zaman. Përshëndetje, kështuar vitin. Hello! Oje, oje, shipe. Mbarove, bjerë. Mbarove. Ta më dhe pako, oke. Pije, pije. Jo, jo, shpira. Jo, pije. Jo, sa? Pije. Jo. Pije, mërë. Po, këmë pije, ma i marri se kovja pije shpejt. Sot për e mirë është. A, ma bolë, ma. A, dhe me si falë? A, të kaj kështë mbarove? A, një biti. E, nuk denë kësë është... Nuk denë kësë është informacija në i taj për të...